tashmë takimi, kemi ndjekur dhe ekzekutimin e himnit kombëtar. Francisë dhe përmenda këto dy skuadra janë takuar në mini fazën e parë dhe Teuta ka fituar në Tiranë, pra në sallën sportive Fario Hoti, 81-58. Ishte pikërisht kjo ndeshje e dytë, le të themi, e mini fazës së parë, ku shumë kush mendonte pra që Tirana në shtëpi do të kishte një rezultat ndryshe përballë Teutës. E bashkëngjitur kjo ide me atë çka ndodhi në javën e parë, ku Tirana humbi pa afruar lojtarë të cilët luajnë jashtë. Ndërkohë që shohim dhe formacionin e parë tani të Teutës, ku kujtojmë që e nis me Pelizier, me Bakic, është Hysena Golli, është Hamati dhe edhe Elezi. Ndërkohë që për Tiranën nis, kujtoj, me Koko, është Vogli, Daliu, Shima dhe Hysa. Kujtojm që Tirana ka një mungesë sot në formacionin e parë. Vaqari pra mungon sot, nuk do të aktivizohet për shkak dëmtimi, është në storin e Tiranës, por nuk do të aktivizohet. I dëmtuar në ndeshjen e fundit, në ndeshjen pra përballë Goga Basket, Tirana ka humbur në Tiranë me vetëm 4 pikë diferencë, 82-78. Kështu është i dëmtuar organizatori i Tiranës dhe sot mungon ndaj dhe Koko është që nga minuta e parë. Shohim tani, ja dhe Gjemi parë dhe Sumi parë i takon Tiranës. Të dy skuadrat pra kanë nga një djalosh të ri në 20 vjeç, pra Koko për Tiranën edhe Elezin Crown Theater për Teutën. Vjen dhe gjuhet e parë sakt, ka arritur të shënoj Shima. Shohim tani, Hamati. Shohim tani, Pelizier. Shohim Pelizier tek Hamati. Ndërkohë dhe njërë Elezi. Ndërpërton njërë Bakic. Hysa mbron mirë. Ndërkohë Hamati ja këmë njërë Bakic gjuhën për tre. Dhe shi sakt, që në gjuhet e parë, Bakic realizon për tre. Dhe në rëtë Luta. Shohim Shima. Shtari Muho ka qenë aty pranë. Dy gjëra lira për Shimën. Do të jetë patjetër sigurisht në kontar me ndeshje. Por në këtë kontar që do luajë në 28 kontar, do kemi shumë emra të rinj, shumë djem të rinj, si të aktivizohen në kampionatin tonë. Djem të rinj që janë të moshën 29-30. Ja dhe gjuajtja e Shimës dhe Tirana kalon në avantaj 4-3. Ka dhe një Pelizier, dua 1-1 me Kokon, në kohë jatë dëbërtimi, nuk ka rritur qënoj, Daliu njës për para një top, shumë kështirë për Hysën, ka dhe një Bakic, Hamati, Rea, Gjuadja, Sakë, Pelizier. Shohen bre, 6-4, rezultati ju vejt Teuta, po dhe ka Koko, Hysa kalon në kohë i majtë ti e ka marrë topin, pasi kohës të Daliu, Daliu, për dy, nuk është të uar, dhe e këllu të ndabe, pak ndoshta Vogi, pak edhe vetë mbrojtja kanë prekur, në fund topi ka përfunduar në kohë, shtu që është 6-6. Bakic, Mir Hamati, shohim Elezi, sërish Bakic, Elezi, do të pasohet e Kusena Golli aty poshtë, ka një dublim mbrojtja, e ka rikuperuar topin dhe nisë të dysa, ja dhe përtimi, ja një Eurostep në Hysa, dhe arvin të realizoj. Kalion të një Tirana në 2 pik avantaj, 6-8. Hamati. E karona i mesin e fushës, nësën të Pelizier. Shohen dhe ko, Hamati, edhe njerë, funi zona të Hysena Gollin poshtë, dhe fal, 3 veta ka rrëthuar Hysena Gollin. Dhe mesat duke në fund është Koko i tini ka ndërhyrë tek duar. Dublimi u bë i mirë nga mbrojtja. Ja, në shkojnë të momentit. Dhe në fund duke Koko i ka ullu duar tek para krau i Hysena Gollin. Kërë në tjetë falë. Do të ketë bygjë dhe lira.
rezultati. 5-6. Ishte një hysa. Edhe njërë Senegal. Ishte Daliu pra i Senegal në mbrojtje ti. Hysa, Koko. Dhe vërtimi. E da besa. Në shumë kurajo, qënë dhejnë fund dhe vërtimin. Dhe shkone plus 4 ka një tirada. 6-10. Shohen të në. Edi tjerë. Senegal. Elezi. Ja, dhe njerë Hamadi që po e mbron Shimave në fund, pason, dhe faul. Faul është i hysës, dhe përtimi i Elezit pasi mirë Hamadit. Për është këtë sërish dy gjithë tjera. Realizonë të parën. Hamadi e gabon me pasimi në fut 10-8 pra Tirana ka një avantaj të kyre 4 minutave të para shikojmë, topin e ka Koko, shpejt e kshima kishë mësit gjonë dhe për trejnë ndërko që ja dhe përtimi edhe një pasit po është të këdaliu Daliu i cili pasën të këvogli Vogli nuk gjuan për trejnë në fund dalon për 2 nuk realizon e ka marrë dhe një Hamadi njësë dhe një Bakic ka për duke qërë pak a pak po e merë ritmi loja njësë ndoshta më nga dajnë por dhe shumë pak ritmi është më shpeta një Bakic e dhe njërë të këpiri zjerë vazhdojnë me revizje dhe ti e sak realizohën këpiri zjerë kalion të uta në avantaj të një 10-10 e ka shima shumë dhe një Koko pasin të këdalio Ndalon dhe gjuha për tre. Oh, me ta bejt e ka shkruar hysa. Pasime dhe asisti nga ka dhe Ndaliu një hendof. Në momentin e fundet a i ka shkruar dhe ka qurë dhe njërë Tirane në 2 plus 13-11. Ka dhe një Pelizier. Shoj më shposht sërish të kusera gol i cili jep pasimin po e kanë fëtua mbrojtja kundër shumë i Tiranës. Niset Nazareno Koko pasi për shima Baki që ka vjedhë, ku në shumë një të utës, njësë të lezi. Dhe krau tjetër, sërish është interceptim nga Daliu, Koko, e me pak vërshqësi, sepse ja dhe shima zhytja. Ka shënuar, të utë ka marrë pushim. Janë dy ku në shumë në rjesë të utës, që Tirana intercepton topin, pra një pas të gabuar, njësë të në shumë një, tek kësull, ndoshta Koko, hezitoj momentin e parë dhe prandaj dhe Sala reagojt storin e të utës. Brëndë në zonë për 2-3 rritarë thotë madje nuk jeni të përshëndruar, nuk e keni mëndjen edhe duke sigur jeni me telefonin për para ka përdojrë ndosht një batut këtu Miladovic por edhe ka të drejtë sepse janë për 6 minutë vetëm 11 pik nga të uta që ja dhe reagimi si dhe qovë ka madje ka shumë për 2-15-13 u heq Tirana dhe ka hysa qovën tani shte edhe njerë Koko Shima, pasi, Vogur dhe Kysa, dhe ko Vogur ka mundi të dretë dhe gjuën, e nuk ka shkuar në fund, shumë i shpejt, krau tjetër. Ziton Pelizier, nërko që e she skuadrën pa vendosur edhe të rritë dhe njerë për ta luetë me një skem, blok lartë nga Hamati, gjatë e Pelizier, Hamati, shpejt e këbakic, i qëndronë pra në hysa e ditani që a i do të marri për si për tre pikë. E nëzjerë dhe njerë të këperizjerë, gjuan sërish për tre, nuk ka shkuar poshtë, se në kodë asajnë që nëmë, Vogli, regjitarë ka parë diqka, ndoshe i topi pregur me këmë, gjatë ashtu në vendimin qështarit, duket është falë, jo devim e këmë, por është falë nga ju Senegalit, tërgohë numërin 14,
gjyqtari mua, ja ta shëmë dhe njërë të përshëritur, tu duket, po ja, kjo është momenti, edhe regjia na jep shumë sakt, moment në dur, sepse nuk dalua pra me shikimin e parë. Topin e ka dhe njërë Shiva, Shiva i cili futë nga via fundore me tabelë, nuk ka shkruar, topin e tabelë ka marrë Hamadi, njësë për parë dhe një shpeci Bakic, cili dhe përton, o, oh, në fund, shfar, bloku daliju, me gjithë për tre, sakt, Peri Vjeri, qeti, stop, realizon dhe e kalon të rrugën me një pikë para 6.15. Topin e ka Vogli. Vogli, cili shkon deri poshtë, me tabelë nuk ka shkruar dy poshtë Shima, por e ka marrë Hamadi dhe Shima, ka shkatuar faul, ka shkatuar faul kur Hamadi ka shkatuar topin e tabelë. McDavid do ty tani në lojë, duke do të ndrohet Elezi tek Teuta. Here. Dhe është mos gaboj 3 pikë ditë. Dhe ka dhe njerë sëllim. Pra 16 me 15 plus 1 Teuta, McDavid duan me informacion më shtatjarë tani Teuta. Ka ullur Elezin dhe duket pak të momentin e parë duke sigur McDavid do të luaj jashtë zone, sepse edhe ai është në qendër 4 si Hamadi, kështu që ju ishte ndoshta pyetja se si do të luanin në zonë, si do të vendoseshin. Vogli edhe njëherë Koko. Shohin Koko pasin tek Daliu. Ndërkohë Daliu edhe njëherë tek Vogli. Vogli cili ndalon, nuk gjua për 3, Daliu në fund e vërton dhe një top që duket është bllokuar fillimisht. Dhe në rastin e dytë e ka shënuar koçi, bën një sqarim duket për ata që protestuan për rastin e Daliut, se si i ka ikur topi nga duart, duke ka patur një devijim ndoshta nga mbrojtja. Pra me një pikë avantazh tjetër në 17-16. Hamat. Ja dhe një Bakic, topi poshtë, Senagolli kthehet, nuk ka shënuar, është Daliu pra që e mbron. Edhe një është Koko. Vogli. Kopi ka dalë jashtë, prej ka fund duke të shtë mbrojtjes. Shohim tani nga vija ansore, ja edhe një regjia në këthe në rastin. Është duke të vijim nga pasi Bakic. Me 14 sekundë në kësumë i tira, në stopin e ka Daliu. Gjuan, dhe ka shkuar, dhe ka shkuar. Do shtë mbrojtja i qëndrojt pak largë, si do qoftë me plus 3 të një Tirana. 19-16, 2 minuta nga periodat parë. Ka dhe një, Pelizier. Futet. Ndërkohë që sak Perizier ka marrë përsi për Teutën. Janë pikët e ti besoj nga 18, mos gaboj nga 18, 11 pikë janë të tijet. Dhe e ka ullur në një pikë diferencë. I qetë është Perizier, po merë përsi për Shima. Fal, fal, fal. Duket ashtu në shoqërim Perizier, ja dhe një të shojmë. Është momenti. Ai duket në fund i thotë gjyqtari kam qendruar drejt edhe me duart lart, po. Edhe një Hysa. Pasin tek Daliu. Edhe një tek Hysa. Vogli tenton për tre. Gjuan, jo sakt. E ka marrë një herë Teuta topin në tabelë dhe nisë Perizier. Perizier me Bakic. Sërish Perizier. Ja dhe një pasi të kësene kodë, si të shkonë dheri poshtë me tabel, sakë, realizon, realizon. Në ndoshtë të me shumë sa tjarë që ka Teuta, kjo është në përshësie që për ta shfrytzuar dhe për ta furizuar kësene kodë. Vogli, sakë, është tentativa e 3 për 3 pikë dhe kësa hele shënon e qonë dhe jenë 2 plus Tiranë, 22-20. Kësene kodë. Bakic. Ndërko që ka ndërhyrë nga pas, nga Hysa, në momentin që ka dashur, ndoshtë të vjetë topin, aty e ka goditur duket drejtarin e ti, dhe është falta, ja momenti, ja momenti, gjithmonë të ndërhyrje jepen fal, vërshëllen fal, sepse është ndërhyrje nga pas, edhe më shumë ka, oh, ja, Perizier, sak Perizier, farë lojë po vëmë Perizier, 22 pikë të uta, 30 pikë ka Perizier dhe tani. Shohim. Hysa. Daliu. Daliu dhe vërton. Dhe në fund e ka marrë vetë në tabel. E blokon e madhi, por sërish vetë e ka marrë. Dhe Hysa e nëzirë jashtë të këshima që gjuan. Nuk e shkuar. Dhe në fund gjyqtari ka parë një faul. Faul i është i numërit 8. Në momentin e
kërcimit në tabelë dhe kështu duke qenë se është plotësuar dhe numri personaleve ka gjuajtur lirë tani 23 sekonda kjo periudhë e parë, një periudhë e parë që rrodhi shpejt. Është vetë loja e tillë, pak në fillim pati ndërprerje dhe falla dhe vështëllim nga gjyqtari, më pas rrodhi edhe ka kosha, ka tre pikësha, ka sulme të shpejta. Deri tani është lojë mirë, lojë e bukur. Dhe ka realizuar Hamati duke dhënë tani të UPS avantazh me një pikë. Janë 22 sekonda, ajsa për një sulm të vetëm. E ka Hysa. 17 sekonda nga periudha e parë. Edhe një Vogli. E kontrollon kohën, edhe një Koko. 10 sekonda tani. Koko, bloku lart i Daliut. Sekondën e fundit ka shënduar Hysa. Pra, jo vetëm sekondi i fundit, po mendova që ai do ta gjuante, por ka menduar për një ekstra pas tek Hysa dhe ai që në fillim ai ka nisur fjalën e tij për mbrojtjen e pikërollit të Teutës. Për vetë faktin që kanë një parë shtatëlartësie aty në zonë dhe i thotë që duhet ta mbrojmë. Ja dhe Hamati shënon, duhet ta mbrojmë më shpejt, më mirë. Të bllokojnë pasimin brenda në zonë pra. Shohim tani. E ka Koko. Edhe një Shima, bukur pasi Vogli poshtë. Realizon Shima ka dhënë dy pasime kështu backdoor pass pra që janë shumë të vështira edhe i ka gjetur shorvet një Hysën tani Voglin dhe shkon në plus 2 tira në 27-25. Dhe edhe përdimi i Pelizier, nuk ka shkuar kësa rada. Ka përshime në shtë gjyët e parë që më betaj. Daniu, duke të është me faul. Nga përseri dhe mund të kuptojnë me qartë, ja dhe një momenti. Tu është McDavid, kam përshqyën, ka blokuar topin. Ndo është atë kësë nga golli mund këtë patur kontakt. Por, mesa duket, ullet tani Pelizier dhe në lojë është Bakic. Pra i ndronë me njërë tjetërin. Deri tani Pelizier ka bërë vërtet një lojë mjaft mirë në sulm, me tre pikshat, me gjithçka tjetër. Në gjatë nis rotacionin, po ta shikoni Miljatovic. Pra uli pak më parë Bakic, tani e ktheu, ka futur në lojë Pashën, Ili Pashën, edhe McDavid pra që aktivizoi pak më parë. Ndërsa Tirana, që nga minuti i parë që ka filluar pra takimin, vazhdon me këtë formacion. Shohim tani Bakic, McDavid. Ndërko Pasha, ja dhe to për para, Hysa ka mundësi vetë, ja dhe zhytja e Hysës. Është interceptim, Lazareno Kovo ka dhënë pasimin për para. Edhe Hysa, që e ka përfunduar me këtë zhytje, 30-25, e ka dhe një Bakic. Shohet pasin në fort, Hamati e kasin e qopës është vetëm, gjuan për dy, sakt. Do është aty për momentin, sigur nuk e kuptoj që ishte i pambulluar, me gjatë arrit të shënoj për dy, dhe ullet i verenca në 3.30-27, Tirana u dheqë. Vogli, Hysa, i cili depërton, në fund hap të Kshima, edhe njerë Vogli, për tre ka mundësi, gjuan, nuk e shnuar. Do njësët, Bakic. Shojmë, Hamati i shpetësh. I shpetësh, depërton i rëshket dy mbrojtëve dhe në fund ka marrë dhe fallë nësa duket. 2 minuta kanë kaluar, shikon e dhe njerë. Ky është momenti. Daliu i cili duket ka ullur duart në momentin, shikon e dhe njerë depërtimin. Daliu ka ullur duart në momentin fund ku ka depërtuar Hamati, aty e ka shkaktuar fallin. Dhe Hamati do të ketë 2 gjuajtje të lira. 30-27, ndërkohë që po kryen pra këto dy gjuhë dhe tjera, do të kujtoj edhe për takimin i cili ka nisur tani dhe po luhet në Shkodër mes Vllaznis dhe Partizanit, edhe ai një takim shumë rëndësishëm për këtë javë të 7, që patjetër do të jetë një ndeshje e bukur mes dy skuadrave, por dhe veçantë, dhe shumë e veçantë ku klubi i Vllaznis dhe shoqata e Vllaznis pra të basketbollit kanë menduar që këtë ditë sotme t'ia dedikojnë një legjendë në basketbollin e Shkodrës, Renato Radoja, i cili pak ditë më parë ka mbushur 80 vjeç edhe të 80 vjetor. Ai po e feston Pallatin e Sportit Qazim Derviçi. Vllaznia ka vendosur pra ta nderoj dhe ta kujtoj për këtë sfidë, duke qenë se edhe vetë profesor Renato Radoja ka luajtur si me Vllaznin po dhe me Partizanin. Dhe është patjetër gjë më e mirë. Unë uroj, personalisht uroj që kjo të ndodhi
gati në çdo ndeshje që legjendat hyjet ti i kthej me vëmendje në çop pas i vogël shkon tek Shima, por Hamati ka vjedhur dhe në fund Hamati vet me tabel barazon. Barazon 30-30. Është për kampionatin e dytë dhe është barazuar shoqëri rezultima. Ja dhe gjuajja. Nuk ka shtuar, nëse në kohë ka marrë tabel. Shohet tani, Sera Gulli. Edhe njërë Hamati. Hamati si rigjuhën. Sakt. Sakt Hamati, po dhe pak në barë për Pelizier. Po mos e rëmë dhe Hamat. Po e shnon, është i sakt. Ka 4 pikë të fundë të rjeshtë dhe 2-3-2. E një top që e shtyra të momentin e fundë. Sakt. McDavid. Bakic. Hamati. Do të një McDavid zi, kalon pak me tabel gjuan, pak e for gjuan dhe pak e sert. Katani, Koko, Shima, Kusa. Kusa e kërë edhe njërë të Koko. Ndërko është Vogli. Javë njërë të Koko, pasit të Shima. Bukur e ka gjedo, qëfar asist të Shima. Dhe ka shnuar Daliu në fund një qarkullim topin nga Tirana të 5 lojtarët e kanë prekur topin për pak sekonda. Edhe në fund Shima sigur kishte dy sy pas koke e ka par Daliu edhe e ka pasuar sakt. Ndërkohë ja dhe Bakic, nga rinë qënoj, McDavid e futo me loj, por e ka Hysa. Ziton Hysa pasit e Koko, i tiri futet vet dhe në fund ka shnuar. Edhe një gjojt e lirë. Pra, rezultatin të mende është dhe njërë me plus 4 për Tiranën, 32-36. Edhe njërë shojmë kundërsumin edhe koshin e Kokos. Fallin e së duket është i Pashës, do të kedhe një gjuhet e tjirë Koko. Ndërko Mijatovicin që shojmë tu në stolin e ti, pra është duke i folur ash për Pashës për rastin e fundin e së duket. Shojmë tani, Pelizier. Hamati e ka vjedhur, shojmë e ka sërish Bakic edhe njerë tek Pasha. Ja dhe gjuajtje Pashës, nuk ka shkruar, Shima ka marrë tomin dhe bejt. Nisë tani Hysa. Hysa në cep tek Vogli, qire ka afrë mbrojtësin. Në fund, fal gjatë pasimit duket. Është Pelizier në sërgur. Ja, ky është momenti, Pelizier ka shkruar fal. Pelizier ka fallin e dytë. Shohim Koko, Shima. Ja dhe përgjimi Shimës. Në fund e hap tek Vogli që gjuan për tre. Dhe nuk është shnuar. Shohim dhe Bakic. Bakic vetë. Po është blokuar në fund. Ndërko Koko, shtim për para. Dhe në fund për dy. Realizon Koko me qëfar kurajo. Dy aksionet e fundit është ai që i ka marrë për sipër dhe ka shkuar vet. Shohim tani, kalon në plus 6 Tirana, 38-32. Ja ndërkohë Sera Golli, nuk ka shkuar, e ka marrë Koko Tomi Tabel, pasi tek Vogli. Vogli e pason tek Hysa. Shohim Daliu. Daliu vet për dy, realizon dhe merr pushim, merr të uta pushim. Merr pushim sepse diçka ka aty. Është në udhëheq. Për të kritikuar, po e ruan që si, por në thotë të fjallet e dura, duke thënë që nuk po bëni as sulm, as mbrojtje, as gjë, nuk po qakulloni topin. Shikojmë tani pas pushimit. Sera Golli. Ndërkohë poshtë McDavid arrin të realizojë. Arrin të shënoi dhe tani ka bërë zëvendësime Teuta, ka mbështymin për të përshtatur pak Tiranën sepse me 36 minuta për shumë minuta duhet nuk funksionoi. Dhe ai që është ulur pra tani është Hamati. Shohim Vogli. Vogli. Pasi ka buar ose ka rëshqitur topin e duart, më vonë që është Bakic. Realizon. Realizon Bakic, edhe pak barë bërë këtë pesë, por tani shënoj.
Kaj pasit e koki Gjuan Për dy nuk e shruar Orden Pasha Erin Bakic Pasha Pra 20-36 rezultati McDavid E përdon dhe për dy Realizon Realizon Pra 20-38 është këto me të rezultati Gjaro dhe ishme 2 pik Shohen tani Pas i po është hysa bugur Realizon, realizon me të majtër Shpesh mbojtja e harron do është pas shpine A i bënë ato depërtime nga via fundore Dhe arin që nojë e qonë dhe njërë plus 4 3 minuta Gjën Tirana nuk ka marrë ende asnjë pushim Dhe u dhe i ka shpenzuar të 2 pushimet e pjesës parë Ja dhe gjojtja, sak, sak, realizon Pasha me një pik diferenca, ka një parcial të një të uta, dërkot e përtimi i Hjusës e këmjer të këshima, dërkot të qëtësoj, pasin të këvogli, ka mundësi për të regjuan dhe realizon, dhe pikëshin dytë i vogli të sot, është 25-21 Tirana, pra sërish në udheqe, pra po të shikojmë nga piket janë shumër shumë pik për 18 minuta loj, është një loj e bukur, Të dy skuadrë që kryojnë Së nga golli Kërkon falë të gjyshtari Edhe një vogli Pasin të këshima Në bund njësa Koko edhe një vogli Gjuan për dy Nuk e shima Ja dhe shima që i flet hysës Që duhet a gjuan dhe për tre pika të rast Këllë të një ka dal jasht Shohen jabra edhe kamera që një kodron Të dy po flasim, po debatojmë Shima me Hysën Kërko, kjo është tre pikë që pak në parë i vogit Duket e shumruar se në gollit tani Shohen, Pelizier Pelizier Ndërkohë që ka një Ndërprerje të pasit të dy nga Hysën Dhe topi takon në jërë Tiranës E ka tani vogit Bëhet gati Brari për tyrë loj, javi pas i ka buar, njëset Bakic vet me të majtë në realizot. Shohen të një, Vogli. Taliu, Shima, edhe njërë, Koko. Taliu i cili mendon të depërtoj vet, në fund gjuën me tabel, nuk e shkuar, e ka marrë vet të me tabel, ndërkohë që pasha është aty, dhe në fund duket. Ka një preke të topit Ja gjyhtari Malevi Gjyhtari Malevi i tiri po e Sjaron Pashën që topi Ka pregur duket Kokën e ti Andaj e dal jasht Ja të shumë nga përseritja Fak nga kjo përseritje Nuk duket që të ketë preke të Dejtarit të Teutës Kam për shtyvjen me gjithë Në da shërëm doshë atë njërë me pas të përsëritur Nga i pjani parë E ka vjetur Pelizier Dëkohë ja dhe depërtimi ti Nuk ka shruar E ka Hysa Dëkohë po gjithohë në dyja kratë Hysa E në zirë topin kratë vjetër Shima Tenton për tre gjuën Nuk ka shruar E ka marrë Hamati 25-23 Pra kujtojmë Rezultati Tirana është ende në avantaj me 2 pikë Gjuajtja e McDavid Nuk arin që nëve, ka marrë Shima 50 sekonda Koko Shima Ndërkot e përdimi pas i ullët Sekondat e fundit Duket i takon në kysyn të utës Mirë po Gjuajtja Hamatit për 2 Dhe sa Bara zonë Bara zonë që ndishme asimë gjatë kësaj periode të dytë 25 kësaj periode Hysa pasi bunë e parka shruar dhe a gjojt e pashës për të mbyllur të periode të dytë 20 shikone dhe njerë pasin Hysa ka për vërtet një pasim bugur sepse ka parë në njërin kra dhe ka pasur në kraun tjetër ka gënyur pak mbrojtjen me 10 pik është gjithashtu dhe Bakic pra këto janë 3 shumësit më të njërë tek të utat ndërkohë që tek Tirana është Hysa me 12 pik me 10 është Vogli
me 9 është Daliu dhe me 8 pikë është Sima. Këtë është shumë më të mirë nga të dyja krahët. Pjesa tjetër janë me 2-3 pikë apo 4 pikë. Lëvoja ka shkuar sërish Vogli. 50-45 udhëheq në këto momente. Udhëheq në këto momente Tirana pra me 5 pikë, 50-45. Lëvoja dhe Gjyri Ahmadit nuk ka shkuar, ka marrë Mirsa. Shohën Dani Koko. Shima, pasi e Koko, a je në gjerë në cepu është Vogli, Daliu. Edhe një dhe Kisa, ka 7 sekonda. Ndërko Shima, një gjerë gjuhën për 3, nuk ka shtuar. E ka McDavid. Në të jade në kraun tjetër, sak për 3, ka shtuar pasë. Është me 2 pika një, verënca 50-28. Shohën Koko. Edhe një Vogli. Mero pasi të Vajqari. Tek të Anisa. Dhe duket shikojmë ja dhe një për Serbia. Duket ka një ndryri nga pas nga Pasha. Dhe gjyshtë arë ka vërshëllu dhe pra. Nesë duket ka patur një kontakt. Si dhe qofë. I takon një rëtiras për 14 sekonda. Në kohë faul, faul ndaj Hysës, është Bakic që ka shaktuar faulin. Pra kujtojmë edhe një për Tiranën, sot mungon Vaqari, i dëmtuar dhe Beqo, pra mungon ndërsa për të udhën, të dëmtuar Gorea dhe Griffin Reim. Edhe një Hysa. Tobit e Kshima, duke pasit e Gdaliu, me të majdën, ka hezituar pak. Edhe gjuajtë ndoshtë në të ka bërë plotësisht si në që nisi. Shtu që mbetet 50-48, edhe njerë Bakic. Shohet Hamati. Bakic e kërkon atë poshtë me McDavid. Gjuaj, nuk ka shtuar. Pisa, pisa. Pasi tek Vogli. Gjuajtja, Vogli, nuk ka shtuar. Pelizier. Shpetani tek Bakic. Në kohë që futet, ja depërtimi i tij. Dhe pasi tek McDavid që duhet ka marrë një faull. Shima reagon për faullin e vënë. Ja dhe njerë të shojmë për sëritur, tu është momenti, duket në fund Daliu, ja dhe njerë shkojnë nga një tjetër pik, Daliu në fund, mesa duket e ka prekur, e ka devijuar në dorë, ndërkohë që të parën nuk e ka shtuar McDavid, po bëhet gati për të hyrë në lojë Hasani tek Tirana me shumë mundësi për të ndryruar Daliun sepse është një ngarkim personale. Edhe natyrisht rrezikon sepse është vetëm fillimi i periudhës së tretë. Pra Hasani në lojë, Daliu ulet. Edhe Hysa. Hysa pasin të këtë Shima. Ndërko që Shima në fund pasin të Koko. Realizon Koko. Sot ka shumë minuta, edhe minuta eficiente. Pasim e pik Koko. Vërdet po luan mirë dhe është 52-29. Ndërko Bakic në kraut jetë Barazon 52-52. Shonder. Edhe një Shima. Shima gjuën, nuk ka rritur që nojë. Ndërko që njëse Pasha. Ja dhe një McDavid. Pa, Hysa i dukshëm. Pra, Tirana që nga fillimi i takimit. E dherë tani është përgjëruar me 2-9-20 vjetë që janë Hysa dhe Koko. Hysa e shkaktoi këtë faull. Pa tjetër të regonë edhe i momentet e ti të mos eksperiencës sepse e bëri shumë të dukshëm ndërhyrjen edhe fallin, kështu që kjo është arsye që pa tjetër falli u vërshëllye me një pikë avantazh te Uta 53-52.
realizon McDavid. Fantastik topa. Për të marrë topin, i zuri totalisht rrugën lojtarit mbrojtës, i mori dhe shnoi 54-54. Ndërkohë gjuan McDavid. Nuk shënon. E marrë tani Shima. Shkojnë Koko, Shima. Kysa. Edhe një topit e Koko, Shima. Hasani, Hysa, nuk oh! Nuk e marrë vesh me njërë tjetërin. Edhe topin në fundë e në gjerë jashtë Hysa dhe Koko. Dhe mbetet shtu për a rezultati 54-54. Shohën të ri. Bakic, ndalon dhe gjuën për tre. Dhe shi sa, 2-3 piksa Bakic, rjesht. Dhe kalon në plus 3 të uta 57-54. Katën, Shima. Koko, Hasani, edhe një lek Bogdi. Bogdi tenton për tre. Nuk ka shnuar, e ka marrë Hamati. Katën, dhe njerë McDavid. Topit e Pelizier, gjuën dja. Sa, pushim për tonë Karaj. Pushim për tonë, se ka kaluar të uta në plus të rjesht të të utës. Që e kanë quar të një në plus 6. Gjuën dhe lira. Gjuën dhe lira të sakta të McDavid. Dhe me pas të repikshat. Bakic 2 edhe tani Pelizier. Gjatë një, Shima. Shkojnë pasin poshtë. Hasani për 2. Nuk e shkojnë. Nëse Bakic. Gjatë e gjyëtë për 3. Bakic. Nëse nëmë se rabe. Nërko, Tobi i takon Tiranës. Pau, pau nga Bakic në zëmë të hysës. Kobe njësë nga vjansore, 14 sekonda sumi Tiranës. Ka të një rast i faullë, pra, është momenti. Kontakti nga pas, dhe Bakic, kujtëm ka 3 faullë. Dhe një Vogli. Vogli për Val Pelizier. Pasë dhe Kshima, topi për dhe jashtë. Dhe i takon dhe njërë të udës. Më pak se 5 minuta nga periode e tretë. Lodë vrapo luan pajës e në gollën që në fillimin e kësa periode. Bakic, ja dhe përtimi. Me të majtë, nuk arritur së nojë. Nërgojnë njësët njësa. Shima. Edhe një pasin ajo, shumë në vështirë. Shumë në vështirë, dyrë rjeshtë. Që i hunë Tirana kështu të toba, këtë pasin të shumë të këtë ndjashtë. Dhe të akonë dhe njërë të udës. Nërgojnë ja shojnë dhe regjia që parka i kuandruar. Një nervozizëm mes Vogli dhe Pashës aty, një tërheqje faneli, një goditje. Si do të thotë, e kadeni Pasha. Ja dhe ndërhyrja e Shimës. Ja dhe një reagim, ja dhe falli. Tani Brari në lojë, Vogli do tulet. Dhe nga vijansore, Tobi takon të utës me 14 sekonda. Pasi për tek, McDavid. McDavid, ja dhe gjuetja. Dhe rinqëra, e duon një në periode në tretë. Po shnon McDavid. Shkëputët pak të utës, shko në plus 8. Shima, e Kysa, i cili të përton. Moment në fundit, Shima. Ja dhe të përtini ti. Nuk e shkuar në fund, për ka faul, dhe këtë bygjë dhe tjera. Nërkoj që Daliu dhe të thejë në loj. U ndjenë fakt mungesa e ti në zonë. Ja, dhe njërë dëpërtimi Shinës, edhe faulin që ka marrë. Nërkoj që ullet Hasani, Daliu në loj. Do të futet tani edhe Jusena Goli. Êshtë një minutash i gjatë që ka përshuar Jusena Goli. Duke si ku lidhë le temi. Ndrimi Daliut me ndrimin e Jusena Golit kanë pushuar të dy njësoj, që që kanë njëtë të dy në njëoj. Shima të parem, nuk e ka shkuar. Shuan dhe dytën. Arin që në një nga dy, diferenca ullet pra në këto momente në 7 pik. Rana, kise minuta që nuk po shkuar dhe. Ja dhe pasim të cepë, ja dhe gjuajt e për tre. Nuk ka shkuar Bakic, Sarave.
Ka marrë edhe një herë Koko. Perish. Ove posh tek Brari për dy gjuar, nuk ka shuar. Janë nga dronë me njërë tretin, edhe në fund ka fituar i tretin që është Perizier që ka topin, dhe për tonë, oh, lofi! Dhe topin madhi të akome Tiranës, sepse një ka rënë në shkru Perizier. Glop, pikë, pikë, ka rivalitet. Shondari, Dalio. Edhe njërë tek Shima. Ja dhe gjuajtja e Koko, sak, realizon Koko. Parë loja sot Koko me sa besim. 62-58. Ndërko, është Pelizier i lëmë bosh ka mbrojtja dhe pati edhe shërën 3 pikës. Shërën 3 pikës. Ka mbrojtë dhe të Pelizier. Tome ka dalë jashtë pikësi i Pelizier. Ka dy gjojtës të uta për 3 pikës. Bakish dhe Pelizier që sot janë Cecili me mbit 3-3 pikësat, 4-3 pikësat Cecili. Ndërko, ja dhe kjo betej aty në tabel, prej ka fundën të shamati, i takon edhe njerë Tiranës. 2 minuta 32 sekonda ka periode 3. Por diferenca më e madhe e Teutës ka qënë dhe në 8 pikë. Që në periode 2, kjo diferenca me 8 pikë ishte për Tiranën. Pra as një nga 2 skuadrat nuk e shkuar me 2 shifre në avantaj. Pas për partaj, McDavid, tjesh e vitë top, ja që me pak pave ka shkuar, ka dhe një gjuhet e tjirë. Ka dhe një gjuhet e tjirë. Është Tysa që ka shkaktuar fallin. Shikojmë fallet e hysës janë 4. Dhe Tirana ka probleme. Sepse është Daliu me 4, është dhe hysa me 4. 67-58 e shkon dhe gjyre në lirë me David. Avantajnë i gjyre me i matë sot. Pra herë e parë që zjerë. Pasha. Me David. Ko Hamati. Hamati i tiri depërtoa në fund dhe fault, edhe fault. Shohën numërin është numërin 8, nuk e boj është jo, është Brari. është Brari, po është Brari që ka shkakuar është fault i ti i parë. Pysa tani ullet sepse ka 4 personale. Brari pra ka fallin e parë, edhe nuk shënon në të parën Hamati. Shohim të dytën, cilën e shënon, shkon në plus 11 të uta. Nisa tani, Koko. Brari, ndërko, Bakić u ndrua pak në parë, tani bëhet gati për të ndërtuar, ja dhe gjuajtja. Aty po është Shima, realizon. Po është personal. Po është personal, Shima. Shohim dhe ndrimet, Bakić në loj, ullet Pasha. Realizon gjurën e lirë dhe jemi tani në 8 pik diferencë, 69-69 dhe ishte Pauta. Pelizier. McDavid. Shohem Pelizier, Hamati. Depërton Hamati, derisa në fund. Por disak Hamati. Disak. Shohem i shpet, hapi mënë dhe përtimin e ti. Topi ikën pak të duar, esotron është në ajer e gjuën e shlom. Edhe ka dhe një gjuët e tjirë. Plus 10, plus 10, është dhe një 87 dhe një 61 dhe gjithë dhe njërë. Arjen Shonan për Hamat, që e qënë të njëkë për Tiranën, 28-25, që e në bëmë. Shima. Dhe ko jatë i gjodhe për tre. Nuk arrit që noj. Dari ka mërë të më dëbet dhe është Daliu. Shohem Daliu në fundën djerë. Tek Koko si të gjumë për tre. Sak. Koko. E ka shumër së rishka 2-3 pikësha vetëm të period. Dhe ko të përtimin ka o tjerë McDavid. I ka ikon topi ka duart.
në fund arrin të pasojë te Kamati, i cili depërton. Oh, bllok në fund nga Shima. Dhe mesa duket faull. Përshëllyer falli. Luajt e lirë për Hamatin. 3 personale, 3 falla ka Shima. 72-64, shohim gjuhet e lira. E shkon parë. Ja dhe dyta. Nuk e shkon të dytën. 22 pra, 73-64 me 9 pikë mbetet. Kadeni, Koko. Shima. Pasi, Koko. Një blok në pas, të me këtë aljasht, një takon edhe njërë Tiranës me 13 sekonda kështu në tyre. Shohim është Vogli, që e merë nga vje fundore. Gjuan Vrari, nuk është shuar, aty poshtë të vetë, është herë e dy që Shima merë të mërë të bene mësumit dhe realizon duke u ullur diferencën. 73-66, pra me 7 pikë. Janë në lojë, janë në lojë. Tirana. Ndërkohë e ka Bakic. Ja dhe gjuajtja Perizier. Po, edhe një për 3, edhe një për 3. Ka shruar Perizier. Ishte kërën pak të afrova edhe pak më tepër të këzona. Një period pra që nisi Teuta. Edhe Perizier. Edhe Bakic. Ato 2-3 pikshat, por pjesë më të madhe janë këta dy lojtarë. Shohim, topin e ka Jusen Ekull. Edhe një, Bakic. Topin e një, ka Mati, cilë të përton. Bakic për 3, gjuën, është sakë. Është sakë. Parë, ljojë të udash. Një, valjë. Në mbrojtë e Tiranës nuk po gjendot zgjidhje për do të refiksha të Bakic dhe të Perizier. Brali. Nuk e rinsënojë që në kompë ka marrë të më të bejnë. Niset. Niset të Bakic. Edhe një, të më të cepë Perizier. Në që nëkë se radhe, por të më të bejnë e ka marrë me pak me shësi Brali dhe me pas Shima. 13 tani. Dhe fal. Fal të këshimë. Ka qenë të përtim, që përme se janë dhënë gjuatje. Kene, Koko, Brari. Një të këtë janë sori, jo gjuatje. Ka, Bogni, Koko. Pasi, shumë një. Do të këtë topin nga vje fundore të një Tirana. 6 sekonda. 6 sekonda. Ja pasë, me njërë të këshima. Këshima që një gjuan. Nuk arim që nojë, topin ka del jashtë. Por, një kosish është gjuar dhe sirena. Për përfundime 24 sekonda që të shumit të Tiranës. Kështu është 8 minuta 20 sekonda nga fundi ndeshjes me plus 13 e uta 79-66. Gadani Bakic. McDavid, edhe një Amati. Bakic. Ego faul. Faul. Dhe topi takon dhe njërë të utës nga vijansore, një falë teknik cilin e mori nga gjyshtari Qurgodit, pra nga Jurgen Muho, pasi protestoi pas falit të dhënë, falit të Brarit. Ka marrë falë teknik dhe Matej në atë debatin që më pas ndodhe dhe goditja ndaj gjyshtarit, mori pa tjetër dhe teknikën e përjashtimit që është masa në tila raste. Do të kemi gjuhet e tjera. 79-66. Të shumë, të shumë të janë njerëzit. Të
shumë dhe njerëzit që gjatë kësaj hapësire ku shkëputëm pra në transmetimin ton, që më kanë telefonuar apo më kanë shkruar për ditur se se ndodhi dhe çfarë ndodhi. Kjo tregon që ka një sigurisht shumë të madhe pas futbollit dhe shfaqja natyrisht nuk ishte më e mira e mundshme. Me i gjithë dhe letë të rikëtemi dhe kloja, nuk e dhe letë, 8 minuta do të jemi në transmitim në përfundimin e kësaj ndeshje. 80-66, do të shënon të dukën me McDavid, pra ka shënon të parën, i tepër, nervozizmi, i tepër të reagimi për të arru dhe keqë. Të arru dhe keqë, që ndodhi, në një ndeshje tjilë, në një ndeshje që i afrohen më tepër njerëzit tek basketbollit. Edhe patjetër ka shumë sigurishmëri. Edhe një herë për t'i uruar sa më të lehtë ta ketë këtë moment, gjyqtari pra Jurgen Muo Shondari, Koko, po bre ka vogli, pra 80. Shohim McDavid. Shohim tani gjuajt e Perizier, nuk arrin të shënoj, e ka marrë Koko. Pasi edhe njerë Shima gjuan për 3, realizon Shima, 81 me 71, me 10 pik diferencë. Shohim gjyqtari me sa duket ka kërkuar Miljatovic pushim, gjyqtari thotë që loja duhet vazhdoj, pra nuk ka pushim. Shohim ndërkohë Sena Golli, patjetër që janë edhe vetë gjyqtarët tani të tensionuar, shokuar edhe të tensionuar. Një reagim që nuk pati edhe shumë shpjegim edhe nga publiku me hedhjet e karrigeve drejt pushës. Ndërkohë kemi një rritar me 5 personali që është Hysa, largohet nga ndeshja, do të aktivizohet për Tiranën. 7 minuta 23 sekonda nga fundi me 10 pikësh diferenca. Shohim Perizier. Tirana ka kaluar në mbrojtje zonë. Do ja dhe gjuaj dja. E ka marrë topin Shima. Vogli. Topi poshtë Kuqi. Sa për futur, sa Kuqi. Edhe një djalosh i ri që është tek Tirana, i sa për futur arin të shënoj me atë pasim që mori. Shohim tani, 81-70, pra një diferencë që është ullur 81-73, janë disa kosharje që ka shnuar Tirana dhe ka ullur diferencën tani në 8 pik. Ka dhjetë, të dhe ka Perizier, pra një diferencë që shkojt deri afro 15 tipe për Teutën. Bakic. Shohim Hamati. Bakic. Janë nërgo dhe gjuajt janë McDavid. Foul. Foul në tabel. Vogli e ka shkaktuar foulin. Gjuajt e tjera do të ketë për Hamatin. Realizon në gjuetën e parë, Hamati me 9 pik diferenca, 82-73. Realizon dhe 2-2 Hamati. Teuta ruan kreun. Ja dhe gjuetja për 3, nuk ka shnuar. Ka marrë Perizier. Shohim McDavid, Perizier. Ja dhe pasi poshtë dhe ka faul në vend të McDavid. Tedi 3-73, 6 minuta e 7 sekonda nga përfundimi. Dy gjuajt e tjera për McDavid.
parën e ka shënuar, sot McDavid ka qenë shumë i sakt tek gjyrat e lira. Është besoj vetëm tek Teuta që në fakt te hum. Sa po thoje që i vetëm tek Teuta që ka qenë Hamati. Një fall që nuk kishte nevojë, u gjend ai në mesin e fushës me organizatorin. Duket se Teuta ka kaluar zonë, një zonë 1-2-2 duket. Shohim Vogli. Ja dhe bloku. Ja dhe bloku tani nga Bakic, pasit e Kamati. Në fundi është nga golli. Dhe në fund del jashtë. Edhe një Teutës me 23 sekonda. 23 sekonda. Shikojmë 14, po 14 e korrigjon gjyqtari. Katëmi, Hamat, edhe një, Perizier. Edhe një, topit e Kamati, Perizier. Dhe ja dhe gjuajt e ti për dy, sak, sak, Perizier. Ndeshe shumë një e ti sot. Brari. Ja një të blok me ti, dhe niset për para, Pakic ndalo dhe gjuajt për tre. Nuk është sak, dhe fal, i fal në sumë duket nga FC Nagoli, aty në tabel. Tani do t'y në loj Berati dhe do të ndrohet, dhe se duket Vogli, Julio Berati në loj. Janë 5 minutët e fundit me plus 13 u hejsh të uta. Sonderi, Berati. Brari. Edhe një, Shima. Shohet Berati. Përko Huqi. Tirana. Oh, ja dhe një dhurat. Hamadi shkon vetë për dy. Rajli zonë. Tirana përluan në pjesën më të madhe të solit. Qa... Daliu u largua. Me të ekipë për jashtimit. Pysa me 5 personale. Dhe gjithë se Vogli u ndrua. Shtu që tani në loj është një pjesën një stolit tek Tirana. Nga dhe gjojt e Ahmadit, pra 88-73. Sondani, Koko. Me shumë gurajo, Koko futet në zonë, nda një mbrojtje zonale të Teutës, dhe për tonë vetë, shikoni mes dy vetëve, ka rritur me tabelë, realizohet 88-75, 4 minuta 26 sekonda nga fundi. Merë të më dabel nga Hamati. Të për para, McDavid. E dhe jështu se Bakic. Shonë të një Hamati. Të kovit dhe ljasht. Ka tonë edhe njërë Tiranës. Koko. Koko vetë, nuk e rinë që nojë, ndërko që vetë e mërë të tabelë, Berati të nëton për tre. Edhe njërë tabela, por e ka të nërë Bakic, pasi shpetë e këtë rizje, ndalon, gjuan, nuk e rinë që nojë. Berati. Ndërko që Bakic, gjerë të bini ashtë, dhe i takon njërë Tiranës. Të marrë të një Berati për të kaluar mesin e fushës. Një zonë, 1-3-1. Kjo, jadër së në gollin që ka marrë topin. Pasin të Kamati. Vetë shkon me të bjatën Kamati. Arin që noj 90-75. Sotja. Jadër në të gjithë. Një retar 16 vjeçar që po aktivizon Milatovic. Tani në 3 minutat e fundit. U dhejsh me 15 pik të uta. Tirana shumë e rënd, moralisht duket shumë e rënd. Nga gjithë që farëndodhi, nga gjithë episodi. Dojnë të vëndeset të Grari. Edhe një të Kshima, që gjuan për tre.
Në realizon Shima 90-78. Ka për parë. Proj. Miladovic me shumë kurajo. Dy djemë të rinj pra që ka i aktivizohen edhe Elezin edhe Projn. Senagoli poshtë. Festa e bukur. Shënon. Shënon, shënon i Senagoli. Edhe Berat. Qëndër i Koko. Berati pasin poshtë të Kuqi. Ndërko që ka Hamadi, njësët të Proj. Me shpeci. Oh, Hamadi Burgër. Burgër zhytja, Fjotorini Hamadit. Jadin një këndër shumë i tyre dhe asikën e dhëmi Senagoli. Jadin një. Kjota nga fundi. Dhe janë këto minuti gjëjmë storin e Tiranës. Edhe ja përmënd ma dje që po luani nga daj si ku keni 20 minuta në loj, po në fakt sa po hytë në loj, kështu që qëmë tani, Koko. Brari, Koko, tek Hasani, ka hyrë Hasani në loj pra në vënd të Huqit. Ja dhe gjuhet e Brarit për tre, nuk ka shnuar. Koko, ka marrë të top. Hasani, nërgo Sulmi. Mërje McDavid, tek Proj, gjuhen me të majtën. Nuk shenon, ja dhe publikus e si e pret koshën e djeloshit, po është mirë që aji u aktivizua dhe shumë pozitive për të utën dhe për trajnerin që të regoj kurajo në aktivizim të këti djaloshin. Ndërko, Shima ka shnuar 94-80, 1 minut të loj. Shojmë se nga goli. Edhe një Hamadi. Ndërkojmë se nga goli. Gjerë dhe Kroj, ja të përgjimi ti. Pasim poshë, se nga goli. 96 me Koko. Gjuajtja e sak Shima. Ka 3-3 pikë që rriesh, 96-84 sekundet e fundit. Shohen Perizier. Nërko nuk të më këtë dalë jashtë. Shima. Nërko falë. Falë nga Perizier. Do të ketë 3 gjuajtë e 98 sekundet. E shënon të parën, 96-85. Shënon të dytën. 96-86. Javën e ardhshme kujtojmë që kampionati do të jetë ditën e diel për shkak të ndeshjes së ekipit kombëtar në mesjavë, pra te Inter. Shkojmë tani, 10 sekundet e fundit. Poj, ja do vacu në sa për këtë djallosh. Poj, pasën dhe McDavid. Dhe 0 sekunda. Shumë gjithë, 96. Me 10 pikë të rrejtë, se ruën kreju, tani është në 6 pikë. Pati pa tjetër, diçka që duhet harrohet sa më shpetët, dhe edhin vështrimin për para. Një incident që nuk ka ndodhur prej shumë kohësh, me gjithë në fundit, erdhëm për të ndjekur basketbol dhe ndoqim basketbol dhe në këtë sfidë pra doli e fituar Teuta. Ju përshëndes në duar miq, Ramazan Mjalla. Nuk besoj se do të doj kush sot të flasin në intervista dhe të dalin mikrofon pas atë incidentin që ndodhi, ndatë është e mirë që ta mbyllim këtë transmetimin. Bashkë të jemi në mesjavë, ekipi kombëtar, datën 28 nëntor në Shkodër, ora 17. Shqipëri kundër Kosovë, do të ritakohemi aty bashkë me basketbollin. Deri atëherë, mirupafshim.